Ju përshëndesim të nderuar zonja dhe zotrin nga ky edicion informativ këtu në Radio Televizionin Adrianet. Mjedise të ish ndërmarjes së shërbimit komunal të bashkisë Durrësit në lagjen 17 të qytetit janë përfshirë sot nga flakët të cilat kanë shënuar dëme të konsiderueshme materiale. Zjarri është përhapur me shpejtësi duke prekur disa banesa dhe mjedise të tjera, të cilat shfrytëzohen për aktivitete tregtare. Krahas faktit që mjetet zjarfikse kanë mbërritur me vonesë, rrugët e ngushta dhe të bllokuara nga automjetet e parkuara krijuan vështirësi për lëvizjen e zjarfikësve dhe shuarjen e flakëve. Mësohet se një ekip i policisë së shtetit ka nisur hetimet për zbardhjen e shkaqeve të rënjes së zjarrit. Një zjarr i fuqishëm ka rënë në orët e para të ditës së shtunë në lagjen 17 të qytetit të Durrësit, zjarri i cili ka vazhduar për disa orë. Zjarri ka rënë në mjedise të ndërmarrjeve të dikurshme publike të shërbimit komunal. Flakët kanë prekur duke dëmtuar rënë disa nga kapanonet e ish ndërmarrjes komunale dhe të ish fushës së druve, një pjesë të cilave ishin kthyer edhe në banesa. Paniku ka qenë i madh edhe për faktin se zjarri ka avancuar duke rrezikuar banesat e tjera dhe pallatet të ndërtuara ngjitur me objektet që ishin nën flak. Shumë prej banorëve në panik kanë nxjerr rroba dhe orënditë shtëpive të veta, krejtësisht të traumatizuar. Ndërkohë mjetet zjarfikse të policisë së mbrojtjes nga zjarri dhe shpëtimit kanë shkuar me vonesë në vend ngjarje. Në sheshin ku instaluan dy prej mjeteve zjarfikse të stacionit të portit të Durrësit, patën pengesa nga mjetet e shumta të parkuara nga banorët, të cilët u deshën të spostoheshin më parë për të shkuar deri në afërsi të vatrës së zjarrit. Edhe mos respektimi i rregullave të hapësirave ndërtimore mes banesave gjatë miratimit të lejeve të ndërtimit u vu në pa në këtë fatkeqësi, pasi u rrezikuan rreth 16 hyrje pallatesh ngjitur me vatrën në zjarrit. Një tjetër vështirësi paraqiste dhe shpërndarja e zjarrit në një mjedis të gjerë duke e bërë të detyrueshëm mbulimin e një sipërfaqe relativisht të madhe, gjë që krijoi edhe vështirësi në shuarjen e tij. Rreziku ishte i përhershëm edhe për jetën e zjarfikësve, kryesisht prej bombulave të gazit që ndodheshin nëpër zona të ndryshme të sektorit nën flak. Një pjesë e mirë e mjediseve kura zjarri janë pronë publike e bashkisë së Durrësit. Disa nga ato janë dhënë me qira nga bashkia e Durrësit për aktivitete të ndryshme tregtare, ndërkohë që të tjera janë kthyer në shtëpi nga të pastrehët. Ndërkohë mësohet se policia e shtetit ka nisur hetimet lidhur me zjarrin për të zbardhur shkakun e shpërthimit të tij. Në vend ngjarje kanë mbërritur edhe autoritetet vendore, përfshirë këtu edhe prefektin Roland Xhelilaj, i cili u ka bërë të ditur banorëve të prekur nga zjarri se do të ndërmerren masa për zhdëmtimin e tyre. Sot në mesditë tre të rinj janë konfliktuar me armë zjarri në bulevardin kryesor të qytetit të Durrësit, duke shkaktuar frikë mes kalimtarëve të pranishëm. Fatmirësisht plumbat që të rinjt kanë shkëmbyer nuk kanë shkaktuar të plagosur apo viktima mes njerëzve. Efektivat e policisë së shtetit kanë ndaluar njërin prej të rinjve, ndërkohë që janë në kërkim dy të tjerët. Në mes të qytetit të Durrësit në bulevardin Dyrrah, mes ditën e sotme, tre të rinj janë konfliktuar me njëri tjetrin, konflikt i cili ka degeneruar deri në nxjerrin dhe përdorimin e armëve të zjarrit. Të shtënat kanë krijuar panik mes njerëzve, të cilët janë larguar nga vendi i ngjarjes të tmerruar. Ndërkohë, efektivat e policisë së shtetit kanë ndërhyrë në mënyrë të menjëhershme, ndonse jo aq shpejt sa për të ndaluar të tre personat e përfshirë në konflikt. Fatmirësisht, nga plumbat e derdhur nuk ka patur të lënduar as mes kalimtarëve të rastit, as mes vetë të rinjve që grindeshin me njëri tjetrin. Sipas burimeve zyrtare policore në Durrës, uniformat blu kanë bllokuar bulevardin dhe kanë arritur të ndalojnë njërin prej të rinjve, i cili ishte duke u larguar me një autovetur. Ndërkohë, hetimet vazhdojnë për zbardhjen e identitetit të personave të tjerë të përfshirë në konflikt dhe arrestimin e tyre. Ndryqimi publik pa dyshim që është i nevojshëm, por jo në mes të ditës. Në një rast të tillë ai nuk përfaqëson asgjë tjetër veçse neglizhencë, harxhim të kohë të energjisë elektrike dhe shpërdorim të taksave që qytetarët paguajnë. Ditën e shtunë, kur mjetet me turistë dhe pushues nga qytetet të tjera të vendit hynin në territorin e Durrësit, janë ndeshur me një fenomen që i ka habitur. Ndoshta kanë menduar se Durrësi sa kishte ngritur edhe një nivel më lartë mikpritjen e tij tradicionale, por shpejt u kuptua se kjo nuk ishte e vërtetë. Dritat përgjatë rrugës së Unazës së qytetit ishin tërsisht të ndezura deri në orët e mesditës. Madje kush ka kaluar në atë rrugë ka konstatuar se pothuajse gjysma e llampave ndriçuese ishin të djegura dhe kishin dalë jashtë funksionit. Në fakt, kjo duhet të ketë qenë arsyeja se ndezja e ndriçimit publik në këtë rrugë nuk ka patur as pak lidhje me një mikpritje ndryshe, por patjetër që ishte rezultati i neglizhencës, duke i harruar ato ndezur apo duke mos riparuar defektin në çelësat automatik.
Por, kjo pamje mbart edhe një paradoks. Lënia ndezur e ndriçimit publik ndodh në një kohë kur shumë familjeve në Durrës u janë prerë dritat për mos pagesë të energjisë elektrike, veprim ky që në shumë raste është shoqëruar edhe me arrestime për ndonjë lidhje të paligjshme. Por kur vjen puna për energjinë elektrike të harxuar për ndriçimin e qytetit, energji kjo që paguhet nga taksa paguesi dursak, vërehet një neglizhencë habitshme. Dritat ndriçojnë edhe pasi ka dalë dielli, sikur duan të shtojnë një atraksion turistik më tepër, ndonse edhe këtë qëllimin nuk e arrin, pasi gjysma e llampave janë të djegura. Ndonë se emrin e ka sa të bukur aq edhe kuptim plot, ajo çfarë në të vërtet, rruga mikpritja dursake përfaqëson në shumë larg imazhit që emri saj të krijon. Rruga mikpritja dursake në zonën e Shkozetit vetëm mikpritse që nuk është. Kudo ka mbetje të ndryshme inerte. Kanali është krejtësisht i bllokuar dhe ndërkohë që kolektorët e ujrave të zeza janë të hapura. Banorët e zonës atje sa herë që kalojnë përgjatë asaj rruge, nuk e ndjejnë as pak mikpritjen tradicionale dursake. Në lagjen 14 të Durrësit në Shkozet, ka shumë rrug me emra të rinj. E një nga këto rrug, me një emër shumë të bukur e shumë domethënës, është edhe rruga Mikpritja Dursake, e cila të shpije në breg të një kanali që kalon për gjatë gjithë lagjes. Ky kanal, i cili dikur shërbente për kullimin e ujrave, sidomos gjatë rreshjeve të shiut, tashmë është kthyer në një kolektor të gjitha ujrave të zeza dhe bardha të kësaj zone, si edhe i grumullimit të mbetjeve inerte ndërtimore dhe mbeturinave të punishteve përreth, të cilat kanë mbetur togje anash tij në pritje të rënies së shirave për të derdhur në brendësitë e kanalit, që do të jetë më pas një faktor për bllokimin e shpejt. Banorët të ndryshëm ankohen për këtë gjendje, por ankesat e tyre nuk kanë sjell ndonjë ndryshim. Siç e shihni juve qelbur, si banojnë ta njerëz këtu, gjenaf. Si duket kur vjen një për herë të parë? Shumë keq më duket. Ere keqe, nuk e duroj dot. Dhe kanali duhet të zeza? Ujë të zeza, atë derdhën gjitha. Po e la, së durojt, po, se të bëjmë? Kjo rrugë, në gjendjen që është, bashkë me gjithë lagjen për rreth, të paktën emrin mikpritja dursake nuk duhet ta kishte, sepse tingëllon shumë ironike, si për banorët që jetojnë këtu, që çuditen me këtë lloj mikpritje. Zona e Matit padyshim që është goditur rënd nga vala e fundit e largimit të njerëzve drejt emigracionit. Në qytetin e Burrelit numri të larguarve drejt Gjermanisë mund të ketë mbërritur në mbi 7000, që është afro 11% e popullsisë së tij. Ndërkohë në sportelet e gjendjes civile radhët e qytetarëve që presin kartat e identitetit dhe pasaportat janë shumë të gjata. Në themel të kësaj dëshire kolektive për të ikur nga vendi janë arsyet ekonomike, pasi të gjithë ankohen për mungesën e punës dhe pasigurinë për të ardhmen. Në kërkim të azileve të vendeve të huaja nga burime jo zyrtare, bëhen të ditur se deri tani janë larguar rreth 7000 banor nga rrethi i Matit ose ndryshe rreth 11% e popullsisë së Matit. Kjo ka sjell edhe vështërsi edhe fluks në gjendjen civile Burrel, si dhe tek aplikimi për kartën e identitetit apo pasaportën biometrike. Siç mund ta shihni nga pamjet filmike, edhe pse temperaturat e ditëve të fundit shënojnë mbi 38 gradë Celsius, në radhët për të aplikuar shikon edhe fëmijë, të cilët qëndrojnë me orë të tëra në pragun e derës së gjendjes civile. Të intervistuarit tregojnë për mikrofonin ton se çdo ditë e kaluar këtu është një humbje kohe, pasi thonë ata, jemi pa punë dhe pas një të ardhur. Kanë një arsye më shumë, domethënë, për një jetë më të mirë sepse këtu nuk ka punë. Domethënë, vazhdojnë fëmijët të marrin shkollën e lartë me 2 degë, me 3 degë dhe vazhdojnë të jenë pa punë disa vite rresht. Njeriu mundohet dhe ka shumë të drejtë arsye që jo 7000, 7000, po të shkojë 70000, sepse nuk ka të ardhmë, po s'ka të ardhmë, valla. Nuk ka garanci për të ardhmë, nuk ka vendin e punës. Nuk ka siguri, nuk ka, domethënë, ne çdo ditë vetëm po thellohemi në ngroposje, në keq trajtime, në shumë trajtime. Ne jemi me thënë populli më i vujtur, dhe kur vje puna kuptohet dhe vendi më i pasur, dhe ne shkemi bën shërbëtorët e botës, valla. Unë për mua janë humbur. Unë kam 3 fëmijë me shkollë lart pa punë. Emigroj, unë jam emigrant mërë në Shqipërisë. Unë kam një shtëpi dy katë në fshatin Mallunës Matit. Jam prindi 6 fëmijëve, nga këto dy vajza kam martuara, 3 fëmijë me shkollë lart i kam pa punë. Dhe jam tjerazin në Tiranë.
se jo apo xhemi pun me 100.000 lek vjetra. Jetohet me 100.000 lek vëllai, 100.000 lek duhet vetëm ujë me ula e sapun. E detergjente. Do të ishin largu të gjithë. Çfarë do bëu këtu? Pa punë, pa gjë. Një vend që s'ka punë, si jetojnë njerëzit? Pasi lëtarme. Tu nxjerr pasaportën. Me mujt, as i lloj shpresë. Ja, këto ushqyr mbjes kemi ne. As i lloj veprimi, ja, po na se darka këtu. Ne as i lloj nuk po na jep zi rrugë zgjidhje asnjë. Ja. Si. Po vim me për pasaporta. Si është u boni ja që rrim këtu? As i lloj rrim, shkojmë fut në mrena, dalim jashtë. As i lloj nuk na jep rrugë zgjidhje asnjë. Por ka edhe nga ata banor që shprehen se është një gabim i madh të braktisësh vendlindjen, pasi asgjë nuk është e sigurt edhe në Gjermani, Zvicër apo në çdo vend tjetër ku mund të shkojnë emigrantët. Në qytetin e Lezhës, qendra e zhvillimit ka vendosur të qëndrojë hapur edhe gjatë verës pasi stafi pedagogjik dhe mjekësore ka parë si të domosdoshëm një veprim të tillë. Ky institucion ofron ndihmë të specializuar për fëmijët me zhvillim të vonuar dhe vendimi për të qëndruar hapur u mor pasi në të kaluarën ishte vënë re se mbyllja e qendrës së zhvillimit krijonte vështirësi në aktivitetin ditor të fëmijëve. Qendra e zhvillimit ditor në Lezhë është e hapur për përfituesit e saj dhe gjastinës së verës, tashmë prej 2 vitesh, në mënyrë që këto persona të marrin shërbimin e nevojshëm. Drejtoresha Alma Jaku tregon se iniciativa e tillë është ndërmarrë për faktin se kur ata lishin pushim gjatë muajve të verës, bënin hapa prapa sa i përket gjendjes së tyre. Qendra e zhvillimit ditor është prej 2 vitesh, shndron gjatë gjithë vitit kalendarik e hapur, më parë ka qenë mbyllur në muajin gusht, por duke parë që fëmijët e qendrës pas kthimit nga pushime vinin të tjetërsuar në qendër, stafi mori vendimin që qendra të rrinte e hapur 12 muaj. Është e vështirë, sepse është një periudhë muaj gusht kur gjithë institucionet pothuajse janë të mbyllur, gjë që bashkëveprimi me institucionet e tjera na pengon që puna të ecë ashtu siç duhet në aspektin teknik, por stafi qendëzitor është ndarë në 2 pjesë dhe aktualisht ofrojnë shërbim një pjesë gjysma e stafit punon në korrik dhe gjysma e stafit në gusht dhe ofrojnë shërbim të rregullt për përfituesit e qendrës. Pjesëmarrja e përfituesve nuk është e lartë në krahasim me muajt e tjerë, për arsye se janë pranë motra dhe vëllezër që janë me pushimet verorëtare të shkollës. Ndërkohë një problem shqetësues thekson Jaku, është fakti se kjo qendër nuk ka hapësirat e nevojshme për ndarjen e fëmijëve nga të rriturit, gjë e cila ka vështirësuar ndjeshëm punën e tyre. Ajo tha se është bërë një përpjekje për ndarjen e tyre në bazë të moshës fizike dhe asaj mendore. Sa problem është fakti se në këtë qendër janë fëmijë që nga moshat vogla deri në moshat e rritura, më themi. Ky është një problem mjaft i madh për qendrën ditore, por është më problem nëse neve do refuzonin të pranonin moshat e rritura. Ne kemi tentuar të ndajmë në grupe sipas moshës mendore dhe fizike. Fëmijët dhe të rinjt kanë klasa të ndryshme. Kjo është bërë për të ardhur në ndihmë komunitetit. Realisht qendra ditore duhet të afrojë shërbim nga mosha 3 deri në 18 vjeç, por duke qenë se nuk ka një qendër zinxhir, qendra ditore ofron këtë shërbim. A shmenduar një zgjidhje për këtë problem? Këto janë politika më të mëdha se politikat e qendrës ditore. Janë politika shtetërore që do të ndërmerren nga shërbimi social shtetëror. E pyetur për ndonjë projekt të mundshëm për ndërtimin e një qendre të re, ajo u shpreh se projekti është dhe aktualisht janë në fazën e negocimit, por që gjithçka varet nga Bashkia e Re e Lezhës. Ne jemi në një fazë negocimi, por gjithçka duhet parë në vijim me Bashkinë e Re. Në zonën e Gjirokastrës, pranë zyrës vendore të regjistrimit të pasurive të paluajtshme, numri aplikimeve për të marrë certifikatat e pronësisë është shtehet i madh. Kjo ka ardhur kryesisht nga përshpejtimi i procesit të legalizimit të ndërtimeve informale, por edhe nga trajtimi i aplikimeve të trashëguara që nga viti i kaluar. Gjithsesi mësohet se pranë këtij institucioni në Gjirokastër është punuar edhe me orar të zgjatur me qëllim që kohët e shërbimit ndaj qytetarëve të përshpejtohen. Në 6 muajt e fundit, pranë zyrës së regjistrimit të pasurisë së paluajtshme në qytetin e Gjirokastrës kanë marrë shërbime të ndryshme rreth 2000 persona. Kërkesat më të mëdha të qytetarëve kanë qenë për sektorin e legalizimeve, ku aktualisht kanë përfunduar pjesa më e madhe dosjeve. Ku tepër vëmendje ishte kushtuar edhe dosjeve të prapambetura. Përgjegjësi i sektorit të shërbimeve në këtë institucion, zoti Martin Gorici, është shprehur se po përballojmë një volum pune, ku kemi punuar edhe jashtë orarit të punës për të qenë sa më pranë shërbim të banorëve.
Gjatë periudhës maj qershor në ZVRPP Gjirokastër janë paraqitur gjithsej rreth 40 kërkesa nga sektori i legalizimeve. Gjatë muajit maj janë përfunduar të gjitha kërkesat të cilat janë aplikuar pranë këtij institucioni. Gjatë muajit qershor kanë aplikuar vetëm 19, nga këto 19, 14 kanë përfunduar, ndërsa pjesa tjetër janë në proces. Duhet theksojmë këtu se gjitha lejet e legalizimit ju është dhënë një prioritet, pasi nuk se punohet vetëm gjatë orarit zyrtar, por edhe mbas orarit zyrtar të punës, për të arritur këto objektiva. Një problematik tjetër ka qenë vetëm me dosjet e prapambetura, me të cilat ne punojmë me intensitet të lartë. Ka qenë një numër i lartë dosjeve dhe tani është reduktuar. Kjo është një nga arsyet që ne kemi patur probleme me vonesat, jo sepse këtu nuk se aplikohet vetëm nga sektori i legalizimeve, ka patur dhe aplikime nga të ndryshme për regjistrime fillestare të tjera. Kjo ka qenë arsyeja që ka patur një vonesë, sepse jemi marrë shumë dosjet e prapambetura. Gjatë vitit 2015 deri ditën e sotme janë paraqitur 2118 kërkesa nga qytetarë të ndryshëm. Nga këto 2118 kërkesa kanë përfunduar afërsisht rreth 1500 dhe pjesa tjetër janë në proces. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Universiteti i Barit në bashkëpunim me Shoqatën Italiane të Statistikave kanë publikuar studimin e tyre mbi shërbimin publik shëndetësor, studim ky që do të shërbejë si udhërrëfyes për përdorimin më tepër efektiv të fondeve, të cilat vit pas viti vijnë duke u shkurtuar. Përmes studimit synohet që shkurtimi i fondeve të mos prek shërbimet jetike që u ofrohen pacientëve, shërbime për të cilat nuk ekzistojnë alternativa të tjera. Shkurtimet në fondet publike janë kthyer sot në kryefjalën e ditës për çdo institucion buxhetor, por në një kohë që ekzistojnë hapësirat për kursime dhe shkurtime, shpesh veprimet që bëhen prekin shërbime të cilat ndikojnë ndjeshëm tek publiku. Për këtë arsye, është e rëndësishme që shkurtimet të bëhen në ato fusha ku alternativat e shërbimit ekzistojnë e ku publiku nuk preket. Shëndetësia është njëra prej atyre shërbimeve publike, e cila vitet e fundit është nën presionin e vazhdueshëm të shkurtimit të shpenzimeve. Por, ku dhe sa duhen shkurtuar shpenzimet? Pikërisht për këtë qëllim, në Universitetin e Barit në Itali, në bashkëpunim me Shoqatën Italiane të Statistikave, u prezantua një studim i llojeve të shërbimeve që ofron shëndetësia publike, fondet që akordohen për secilin shërbim, e nëse ka ose jo alternativa të tjera për ato shërbime. Në këtë mënyrë, përmes studimit, identifikohen hapësirat se ku mund të ndërmerren shkurtimet e shpenzimeve, por pa prekur publikun, i cili gjithsesi e ka një alternativë tjetër. Studimi i ndërmarrë në Bari erdhi si domosdoshmëri e realitetit të krijuar, ku gjatë 2-3 viteve të fundit, fondet janë shkurtuar, pa menduar mirë se çfarë ndikimi do të ketë kjo gjë. Pikërisht kjo ka sjellë edhe vështirësi për spitalet dhe qendrat shëndetësore, të cilat janë gjendur të papërgatitura përballë fluksit të pacientëve dhe mungesës së kapaciteteve të tyre. Ky studim i realizuar në Universitetin e Barit pritet tani të shërbejë si shembull edhe për rajone të tjera të Italisë. Vjetra mira njerëz ishin mbledhur sot në Srebrenicë për të përkujtuar masakrën më të rënd të ndodhur në Europë që nga koha e luftës së dytë botërore. Në ceremoni ishin të pranishëm edhe liderë të vendeve të ndryshme të botës, përfshirë këtu edhe kryeministrin serb Aleksandar Vučić. Ky i fundit u fishkëllye nga njerëzit e pranishëm, një dëshmi kjo se ndarjet etnike në Bosnjë janë ende të forta dhe e kaluara nuk harrohet aq lehtë. Bosnjë-Hercegovina ka përkujtuar sot 20 vjetorin e masakrës së Srebrenicës, e cila i mori jetën më shumë se 8000 burrave dhe djemve. Gjatë ceremonisë përkujtuese mori pjesë edhe kryeministri serb Aleksandar Vučić, i cili deklaroi se ardhmja mund të ndërtohet vetëm mbi të vërtetën. E vërteta nuk mund të mohohet, ne kemi nevojë për marrëdhënie më të mira në të ardhmen, ka shtuar Vučić gjatë ceremonisë. Megjithatë, ai është fshkëllyer dhe goditur me gur nga njerëzit e pranishëm. Ai është goditur pas ceremonisë zyrtare të përkujtimores, teksa përfaqësohet suesit e delegacionit serb po vinin zambak mbi varret e viktimave. Në ceremoni ishin të pranishëm rreth 50.000 njerëz, si dhe personalitete të ndryshme botërore, midis të cilëve shefja e politikës së jashtme në Bashkimin Evropian, Federica Mogherini,
ish presidenti amerikan Bill Clinton, kryeministri turk Ahmet Davutoglu, në korrik të vitit 1995, thuaj se në përfundim të luftës ndëretnike të Bosnjës, Mira Burra dhe Dje Myslimanu kapën dhe u ekzekutuan nga forcat serbo-boshnjake. Kjo ngjarje cilësohet si masakra më e rëndë në Europë që nga koha luftës së dytë botërore. Politikanët serb dhe serbo-boshnjake kanë mohuar prej kohë shkallën e konfliktit në Srebrenicë, edhe pse dy gjykata ndërkombëtare kanë cilësuar masakrën si genocid. Të javë, Rusia vendosi veton në një projekt rezolutë të Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, e cila bënte thirrje për të njohur vrasjen masive në Srebrenicë si genocid. Donse kanë kaluar dy dekada, Bosnia e Hercegovina vjen të mbetet ende e ngrirë nga ndarjet etnike që ushqyen luftën e saj civile. Kryeministri grek Alexis Tsipras ka marrë miratimin e parlamentit për planin e vetë të reformave dhe masave shtrënguese, plan të cilin ai do ta negocioj me ministrat e financave të eurozonës. Miratimi i parlamentit ishte i nevojshëm që reformat dhe masat shtrënguese të bëhen të aplikueshme, ndërkohë që qeveria greke tani synon një marrëveshje të re kreditimi në shumën e 53 miliardë eurove për 3 vitet e ardhshëm, si dhe ristrukturimin e borxhit të vjetër. Parlamenti grek ka votuar duke miratuar me shumicë dërmuese planin e reformave dhe masave shtrënguese që kryeministri Alexis Tsipras i paraqiti Bashkimit Evropian dhe partnerëve të tjerë kreditor. Mes mazhërancës pati edhe deputet që ngritën zërin kundër masave të propozuara, por në fund kryeministri Tsipras arriti të binte të gjithë për të mbështetur planin e tij. Greqia paraqiti para deputetëve një reformë radikale të skemës së pensioneve, duke rritur në mënyrë graduale dhe progresive moshën e daljes në pension, e duke e barazuar atë me vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Njëkohësisht, deputetët votuan për rritjen e tatimit mbi vlerën e shtuar dhe rritjen e tatimit mbi fitimin për biznesin e madh. Parlamenti 300 vendesh i Greqisë votoi me 251 vota pro, 32 kundër dhe 8 abstenime, duke miratuar kështu propozimet e Tsiprasit. Pro votuan edhe forcat politike të opozitës, të cilat gjithnjë kanë kërkuar marrjen e masave shtrënguese që kërkoheshin me ngulm nga Bashkimi Evropian. Kryeministri grek do të udhëtojë tani drejt Brukselit për të negociuar me ministrat e financave të eurozonës për planin e ri 3-vjeçar të asistencës financiare prej 53 miliardë eurosh. Krahas kësaj kredije të re, Athina kërkon të ristrukturojë edhe borxhin e vjetër me qëllim që ta ketë më të lehtë shlyerjen e tij. Presidenti francez François Hollande ka quajtur planin e ri grek të reformave dhe masave shtrënguese si serioz dhe të besueshëm, por Gjermania, përveç një deklarate të mëhershme të ministrit të vetë të financave Wolfgang Schauble, që u shpreh pozitivisht për mundësinë e ristrukturimit të borxhit, ende nuk ka dhënë një vlerësim të qartë për planin e paraqitur nga Athina. Sipas kryeministit grek, plani i ri do t'i jap frymarrjen e nevojshme financave dhe ekonomisë së vendit, duke shërbyer si nxitje për daljen nga kriza dhe arritjen e një rritje ekonomike të qëndrueshme. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtojmë se televizionin Adrianet mund të ndiqni në paketën kablore të qytetit të Durrësit në kanalin 38, si edhe në ato të zonës së plazhit në kanalin 1. Ndërkohë televizionin Adrianet mund të ndiqni edhe në paketën Upcom në kanalin 139, si edhe në paketën Tring Digital Toksor. Në të njëjtën kohë me anë të një antene të thjeshtë, ju mund të na ndiqni krejtësisht falas, edhe në kanalet 24 dhe 44. Ju kujtojmë edhe faqen tonë zyrtare në internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Aty do të gjeni dhe opsionin për të parë televizionin Adrianet live në internet kudo në botë. Ndërkohë, për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 0502 901 224. Faleminderit që na ndoqët, bashkë do të shihemi në edicionet e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.